Bella, bella Xhevoica, e mi piace caro, mi piace. Mi piace caro. Carlo. La lingua italiana è bene ma non è facile. Ciao caro, ciao. Ciao, Ciao, Carlo, caro. ciao. Na me na, e, me këta një pytë në telefon, me, e? Se ju pash që parti të kurira të dera. Një gjoni. E, Nuk ka qenë vafti me ta tregu? E, ma tregu, e, ma qash. Pas e mua betë emël me vaje, s'të kam njojtur, he? Unë kam njoft një italian. E, me. Të atje në talje. E, me, tale, tani tale, mos tale, me mua tani. Nëse të respektoj kështu si kam shie dhe që je kështu qytetare, pa kështu të kam inat që më gënjen, mo tall me mua tani. O jam e po lere me të flas tash. Po ti ç'ke që dridhe me qyqe? Po ti pse vladitesh me ç'ke, po flas me këtë? Ti ç'ke? Po dëgjoj më. Ha tani se më pridhesh mua, mu si kurvis më përdridhesh. Ha? Dëgjoj më. Po të kam inat të kam. Se kështu po ti, me këtë tjetër gjë, me mua tjetër gjë. Ha, he me Pera 75 vjeçe dhe s'kam provuar emocione të tilla, po të them. Qa ndjen me? Më kap një sëkëlldi, një si afsh, si i thon. Më vjen nga poshtë, më merr mend, pas e fillon zbret pa. Ah, je sterike, je sterike. Po ja, po dëgjoj më këtu. Po s'mollojis ty, më dua të mollojise me këtë, lere më ty të njo. Po, dakor. E di si fladitesh, na, poshtë lart të vjen, furtun të vjen zjarri. Një gjatë. Ha? Unë kam 5 vjeç që jam njoft me këtë Na me, na, italianin. në Itali, e? Ah, Me italian. E ka emrin Giancarlo. Qa është? O 79 vjeç. E, Jam njeri, moshat ligat si trompi o fiks ma. Trompën e kujt, kujt i vjet trompës? Po jo më i ngjan Trumpit, po thot. Ha, Trumpit, po mirë, më të flasi shqip, po sigur... e, Ene me profesion është arkitekt. e, Komunal. Arkitekt lartë, e, rin- Pallate. në qa ka tiri si arkitekt? Apo... Po bën ndërtesa He, me mora vesh, he me shketi, ku kum jat. Ky Giancarlo, ja, ka dhe një vlla tjetër binjak. E. Carlon. E. Është pianist. Jo, me jo. Oh, E, folëm që pa. Po shtë të them, o janë. Vetëm kur e pash shu, thash, ne E. pas kemi lindur për njëri tjetër. E zeza, e zeza. Po mirë kjo, po kjo fytyrë shtrënd, ati moj fytyrë breshke. Çfarë ke? Po të nga që, po ti me dashuri, u të hëngër të mortë, moj. Por ti kur kishe cistit, më thoshje mua, kam prostat, i thoshje edhe të këtojt, moj. Të hëngër të mortë, e morën qafë, me që që. Çfarë ke me, çfarë ke ti? E me si qa kam, me? Po sa xheloze je me korb? Se me jam xheloze? Po dëgjoni. Bera 75 unë. Edhe? E këtë pjesë jetës që më ka mbetur, dua ta shijoj si ajo që do më marrë të më mbaj kështu si perëndesh, apo ta shty jetën me ty, qyqe. Ik më janë më lehtë. Tash nuk u bani qeni qyqe më thua mua, E, po ç'të të ka dalë keq me mua, e? Okej, shumë Se keq. ke qenë shumë rrvije vërdall në përlagje, mos të kisha mbledhur unë, të ishe me nam, jo se s'ke qenë, jo. Zjarë be drejti më bash, nuk u bani qenit. Nuk ma merrte mendja për ty vaje asnjëherë që do ishe qeflie burrash. O që, E, ta them copun? Jari, ja, E. tha Jo, jo, kjo shumë, ta ma, të nuk cop, jam, po, po, po. një gjë këtu t'jane. E. I e mësu me m'pa mu, gjithmonë me i këtë shami. Më talje, asi minut. Na me na, E. na me na. Asi minut nuk e kam majt. Ashtu e. Ah, e që thot jane, unë me Giancarlon jam njoft me i parë. Më raf një pikë, më raf që të kputet shpirti kur ja zë emrin në goj. Unë, vallaj, o ai momenti. Kur He me ti, flet qesterike, shpirt, të flet kjo. flet shpirti del venit. Gjuhet trupit. Ha, nëse vazhdo ku merr vesh ti, po, ha. E në kështu, unë e shifsha. Ate. E shifsha më E. dorë. Kështu shikojnë këto që e gjuajnë meshkujt, kështu shikojnë. E po mja me lere të. He me, Ja, he. po, do, E shifsha Bravo, vaj. Qeftas. Aha. E në më vje me i gelato më dorë. Ishe gjelat në perfeksion, me ata të burgut, të rraj. Gelato, mi i rregulluar mirë, i bërë me gelatinë, po thot, ha, vazhdo. Ah, Akullore, ri, akullore. e, pse akullore i thonë? Ore, gelato, Gelato. akullore. Akullore. E. E të binte akullore ty. Ha? Qoe deri në E në fund. më thot, sono Giancarlo, Aha. vorrei conoscerti. Qa thot me qyqe? Qa thot me qa është kjo? Me konoshe? A? Kominoshe, qa thot? Po ç'ko minoshe me? Ha me qa thot? Ka ardhur me akullore në dorë, ja ka dhënë kësaj dhe si ty tha s'kam pa, vazhdo. Së mbaj do të akullore. O, sa bukur flasin këto talion. Po le me la lingua Se italianët talion që flasin, e? Se di, nuk e di. E në kështu më filloi romanca jonë. Se bënte dhe romane ai me shkrimtar me Ai poet. Arkitekt, më shkrimtar, thotë. Pa kjo thotë bënte romane me e më të dashni, me dashni, Romanca janë tjetër gjë. Shifte, shifsha. Se romanci thonë dashnime. E, me one. Vajta ka një vjetë, nuk e dija që pas kam bërë romancat e dynjas. Kam bërë romanca unë që... Ah, Selman Mavriu ta dite vdiq, iku nga kjo jetë, pa ditur ç'është romanca. Më raftë një pikë. Një gjatë. Vite aty, mjes për mjes. Vite me i lule në dorë, me i cappuccino, ene me i brioche. Ne i thësha, Giancarlo, e një herë, e një E zeza, herë. e zeza, pas ke lëna, atje te stoli me, Çfarë thua më? te stoli me, Marojsha! e zeza, po nuk e shikoni mileti me, Po çfarë ti shikon me panin, pa thot. po kjo thot, edhe një herë thot me. Po i ka pëlqyer brioshi dhe i ka thënë e. A, po, Ori, ku mo ftillone A, ti mo se, të sa do ika në inati Jo, jo, tani, vazhdo me nuk më qanë. pëlqen mua kështu. Jo, jo, mirë ke. A, E në kështu, masa ne ma vonë, shkojsha me i herë në shpi tatina. Shkoj edhe në shtëpi të atij, më raf një pikë. I e kurose në një ropë, se ti pse do veje në E shtëpi? po ka punë shtëpia sa të duash tani. Ropa jare, asi gjo, asi gjo s'preksha. Një, si mretnesh këtu majte. Se s'kishte krevat me. Po jo me jo, figurativisht në pëllëm të dorës do. Ah, të mbate në pëllëm dorës, pasaj ti the në krevat. Ja, ja, O, zot. mësoj gjo tjetër muaj. E dim, e dim, të tëra atë të mësojnë. Ha, le tani, më tregon Lele me mua. ta sot. Soj verë në kuqe, ane. Qa është me? Verë në kuqe. Vera kuqe. Po verë kuqe tërë, pim verë. Pa, pa, Po, pa, jo. pa, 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 qa ishte ajo? E. Nuk ka lidhje, ane, me talionen. Vërtet, e? Vërtet me Vërtet. ua. Thu bëfsha me vaje të kam si motër në gjonashti. Se që ke bërë ti, me veten tënde në mëtalje, qa i thua ti, puna jote, edhe në shtëpi publike të kesh vajtur, është e drejta jote. Që qa, one? One, Ta mos e zëmë, ta zëmë! Ta zëmë, ta zëmë, se nuk ta thash për vërtet ti. Atë është ma jo është. Po mos e merr me qaf këtë budullaçkën time, këtë gungaçen se kjo sa nuk mbush mirë. E sa i ke dhënë ti Karlon ti që i ke dhënë kësaj, ajo është kështu për dore e marrin, ysh ti thua kësaj, ysh, në lumë hidhu, në lumë hidhet, se Çfarë njëti ke, të mo, vajtën. çfarë ke, mo, xheloze. Mos ja vere se kjo. Ju të dyja tok, mirë vaja, se e thash, po ju të dyja tok, të hapni dhe biznes. Çfarë të hapni? Import, eksport të rryqove nga Italia, t'i sillni këtu në Shqipëri. Po dhe ata do vinë, do t'ju përdorën, do t'ju shtrydhën si limoni e do t'ju flakën. Jo se se në shtrydhën, ti je një sharabaj komplet. Çfarë kush e ke, shikon? mo? Një gjone se unë kom 5 vjet me Giancarlon e ne kena dashurit pastër. Na me na. O budallaçka femra, o budallaçka femra, që të lini nam se ju kam shoqe, se unë iki vidhisem në punën time. Po qaj me një ata rryqe, më që kur thua 79 vjeç, ata 70% nuk shikojnë, 90% nuk dëgjojnë, 100% janë me prostate, s'kan kujtesë fare. Si s'kan kujtesë. E. Nuk na harrojnë kollaj, ne, Ah. jo, se ne ju mbim përpara syve, na shikojnë çdo moment. Masa edhe- ne, ne moshi e na po një. Dy qik ma shumë, dy qik E ma marrë pak. vesh, me e marrë vesh. Por ju na mosha që keni do harroni gjyslyqet gjekundi, kurse ata nuk do kujtojnë se cilat jeni. Ja, këtë them. Të bie, le, do i do i prishur dëgjoj. Me qafsh po Mu si bafshim more kur bani edhe një. qenit Or. Me qafsh po si more edhe Po një herë ta prish shikoj bota, Karlon prish se dynjaja. më mori malli kaq shpejt. Ane ma vërja, ma Ane, mori. shikon këtë pak me valla, Miriam, ma ane. mori qafë. E? Miriam kështu. Bukur, pa, pa. Qiti qik të? Një. E zeza, Ah. e zeza. Karlo! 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 Stop! Levaj, Kalo! Hajde Tiranu! Zar! Ma të burr, kjo vi turp, kjo vi! Çfarë ke moj ti? që- Ta se tale ti, pe vërtet e keni? E vërtet e. La fosuni, po ti ki unë, pasaj vazhdoni bëni muhabet kurvash. Mu bafshim kur bani qenit.